Në qoftë se neve do flasim për një budallik, po jemi të detyruar të jetojmë në mes të këtij budallikut, edhe Franca vetë, që shpiku nacionalizmin, është një bashkim i gjermanëve të veriut, i frankëve, me latin të jugut. I korsikanëve, i lloj popujve. Po jo, grupet kryesore janë frankët e veriut, që janë popullsi gjermanike, fise gjermanike, dhe latinët, galët nuk janë as gjikundi, po ata thonë që jemi pasardhës të galëve. Po ta shti, kur e ka bërë Franca nacionalizmin, nuk do ta bëjmë neve, zero ne, dorim të themi jemi mishmash. Po jo më ne e bëm, dhe do më thënë shqiptarët u bënë si kom, dhe unë dua të them që nëse ka ndonjë baba nacionalizmi shqiptar, ai nuk është Skënderbeu, por është Enver Hoxha. Do të ishte në regjimin e Enver Hoxhës, u finalizua modernizimi i shqiptarëve, ku unifikua gjuha, që u imponua kjo toskërishtja e përmetit që edhe sot e kësaj dite kosovarët me zi e flasin. Një ndërhyrje këtu, një ndërhyrje. Kur kam pyetur një gjuhtare shumë të mirë, madje është brezi i dytë i gjuhtarëve, dhe i thash, si ma shpjegoni, thash, se kështu imponua edhe italishtja, ajo e Toskanës. Toskanishtja. Po, Toskanishtja. Si ma shpjegoni, thash, një italian i jugut, që është dru, me pre, është generik, është shatar që punon tokën, te kalon me njëherë nga dialekti në gjuhën letrare, kur ti flet, në qoqares. Si? Në qoqare, si quhen qoqare? Jo, quhen italian të jugut, një puliez, një sicilian, një çfarëdo, një... Po, kanë atë dialektin, qoqar quhen. Jo, qoqarja janë në jug të Romës, që është edhe libri i famshëm, po kanë dialektin barez, për shembull, ose po të rish me një napoletan, ti se kupton fare, po të rish me një barez, po bari ka dialekt tjetër, brindisi ka dialekt tjetër. Megjithatë ata kalojnë me njëherë në gjuhën letrare, thash si ka mundësi. Sepse tha, gjuha jonë letrare, dhe jam dakord me ty në këtë pikën që e kanë shumë të vështirë veriorët ta flasin, edhe jugorët kur shkojnë në veri duan të flasin ta zëm shkodrançës dhe janë karikature gjallë, estrad, po të flet njëri që e flet shumë mirë dialektin e veriut, sepse unë shkova i vogël në veri, shkova 12 vjeç, dhe e mësova kollaj të flisnja shkodrançën, dhe më vonë nuk dallohesha, sikur dhe sepse në shtëpi më flisnja dialektin e Gjirokastrës. Dhe si përfundim më tha, shiko tha, është një gjuhë letrare shumë e re, tha. Ata tha kanë shekuj që e kanë si gjuhë letrare. Neve tha e kemi shumë të re. Me kalimin e kohës, shqiptarë duke pasur impostimin fonetik shumë të veçantë, për shkak të gjuhës shumë të veçantë që kemi, do bëhet edhe kjo te ne. Kështu që pastaj ti ke greqino burr që shpiku një dialekt, katharusën, për me gjuhën letrare, sot greke, është shpikur nga akademikët, se ekzistonte fare. Kështu që mos u bë kaq puritan. Shqiptarët thua që ju imponua përmetarqa. Në fakt s'është përmetarqa, se unë jam gjusëm përmetar. Më duket edhe ti... Po kush dialekt? Unë jam Gjirokastrit dhe Korçar. Po pra, ti e di shumë mirë që nuk është toskërishtja e pastër aty. E di. Ka një lloj përpunimi. Nëse. Po, ka përpunim. Okej. Dhe normalisht edhe u deturqizua. Se ju jeni në moshë sa unë dhe ne jemi rritur në shkollën e komunizmit dhe nëse mban mend një nga detyrat kryesore që kemi patur si në shkollë fillore, shkollë mesme, ishte lufta kundër barbarizmave, se ndërsa në Shqipëri, në shtëpinë e thonim penxhere, jorgan, hava, xhade, sehir etj. Kur shkonim në shkollë, unë mësuesen e shkollës fillore e kam patur një bullgare, ka qenë shumë grua e mirë, bullgare nga Korça, mëgjemin e ka patur Dobi, dhe ajo ka qenë mësuesja ime e parë, domethënë e shqipes të pastër, edhe domethënë lufta që është bërë në sistemin arsimor në kohë të komunizmit për të imponuar këtë shqipen e re. Domethënë se ashtu sikur u shpikën shqiptarët, ashtu u shpik edhe shqipja. Jam dakord me ty që u heqi pa nacionalist shqiptar është Enver Hoxha. Po, Enver Hoxha është arkitekti. Ai bëri kombin. Domethënë, Skënderbeu, këto janë gjitha mite. Në qoftë se ka një person i cili në mënyrë shkencore, programatike, tetërore, institucionale,
krijoi kombin shqiptar, nuk është Skënderbeu, është Enver Hoxha. Pa Ta diskutim. urrejmë, ta duam sa duam, por fakti është fakt. Domethënë zogu nuk bëri dot shtet. Italianët dështuan. Dhe teti i vetëm që ka parë kontinuitet mes shqiptarëve, se kjo që ndodhi nga vitet 90, kjo është barbari, domethënë. Po të shohësh që unë për shembull kur shikoj këto televizione shqiptare sot që janë këto top channel-e, klane kështu, unë domethënë kur mundohem t'i tregoj dikujt se si është transformuar Shqipja, i them vetëm hape dhe lexo se çfarë shkruhet. Gjysma e fjalëve janë anglisht të shqipërizuar, domethënë Shqipja ka humbur. Kurse kjo shqipen moderne, shqiptarin modern, identitetin tonë modern, e themeloi Enver Hoxha. Domethënë regjimi nuk ishte i vetëm. Duke përdorur inxhinierinë sociale të komunistëve, po komunizmi në këtë rast Enver Hoxha që shërbeu për të marrë pikërisht këtë inxhinierinë sociale, krijimin e fshatrave të përqendruara, të varrezave të përqendruara, se ne i varrosnim në fund të Baçës që të gjithë, inxhinieria e grupimeve në qytete, sepse neve vetëm qytetes ne kishim fshatra të mëdha. Pra, inxhinieria sociale e komunizmit e ndihmoi që të formonte kombin. Këtu, për herë të parë, po ndajmë një mendim të bashkët. Biles më bëri përshtypje para disa ditësh, kur isha në Shqipëri, domethënë, se kam një mik nga Korça, edhe më thotë nga jeti me origjinë, unë i them unë jam mbrapa malit Korçës, si quhet ai, Mali Moravës. Edhe se ky e njihte mirë Korçën, si quhet fshati Vërlen, i them unë. Po tha, nuk ekziston një fshat i tillë tha. Edhe fut në Google ai, del përparim ai. Domethënë, edhe fshati nga Viun, në kohë të komunizmit ishte ndryshuar emri, ishte bërë përparim ai. Domethënë, ndodhi një proces inxhinierie sociale, shqiptarizimi aq i madh, saqë edhe ju edhe unë ne jemi që të dy produkte par excellence të procesit shqiptarizuar. Unë nuk e kam emrin Abdullah, unë nuk e kam Abdullah, nuk e kam Muhammed, e kam Ori, si ti e ke Dritan. Domethënë janë këto neologjizmat e komunizmit, se po të kishe lindur 40 vite përpara, nuk do e kishe emrin Dritan, po do e kishe Nuri, se Nuri do thot dritë, domethënë. Po çfarë bën, u krijuan këto fjalë të reja. Jo, do ta kisha, që të jemi sakt, do ta kisha Aslan, se donin të mbinin emrin e gjyshit. Edhe domethënë po nga Aslan, shiqur që nuk ta bën Luan, se Luani është domethënë versioni i shqiptarizuar i Aslanit. Po kaca që e kanë emrin Tajar dhe po t'ja vësh aeroplan duke i shumë keq.